Pronde konsideroise opozita duhet kthehet në kuvend, duhet të shprehë në foltorën e kuvendit të gjitha shqetësimet lidhur me këto çështje, dhe se askush nuk ka nevojë të friksohet nga vërteta, as pozita dhe as opozita. E vërteta nuk arsyetohet me mjete të dhunshme, nuk arsyetohet me gazlotsiens, me vegla për shpimin e gomave, me shishe me benzin, me maskat zeza, me plumbat gomës, ose me sferat qelqit. Këto nuk janë mjetet demokratike, këto janë mjetet dhunshme, pra ndaj për këto njës mund bojmë dialog me asken. Unë si kryeministër për krahi plotësisht veprime cilat institucionet e Republikës Kosovës për ndërmarin, veprimet e policisë Kosovës, veprimet e prokurorisë dhe veprimet e organeve gjyqësore, sepse dëshirojmë të ndërtojmë edhe synojmë të ndërtojmë një shtetë ligjor dhe këtë shtetë do të ndërtojmë. Unë sot edhe në emrin tim edhe në emrin tuaj ftoj opozitën të kthehet në kuvend, të heqë dorë nga dhuna dhe nga ultimatumet, të dialogoj dhe diskutojmë në kuvend, dhe po opozita të bëhet pjesë dhe të vazhdoj si pjesë e gjitha proceseve demokratike cilat janë të rëndësishme për vendin tonë. Unë uroj që në Shqipëri të mos ndodhë gasi lotësjelës në parlamentin shqiptar, as në rrugë, sepse gjithë ne dim se cilat kanë qenë pasojat e sjellëve të tilla të vitit 1997. Dhe pashtu konstatoj se eksponentet e asaj dhune nuk mund të moralizojnë askend, nuk mund të moralizojnë për demokracia së Shqipëri dhe as në Kosovë.